Televizor shtëpin me forcën e krahëve duket pothuajse pamundur, por jo për një komunitet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 200 burrat, të cilët kanë zhvendosur në 5 minuta një ndërtesë. Televizor shtëpin me forcën e krahëve duket e pamundur, por për njerëzit e komunitetit amish në Ohio të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është më se e zakonshme. Në afërsi të kësaj shtëpie do të kryeshin festimet e një dasme dhe territori duhet të ishte i lirë, kështu 200 burra lëvizën një ambar duke rrotulluar 90 gradë dhe spostuan atë për rreth 50 metra larg. Operacioni për të lëvizur ndërtesën zgjati vetëm 5 minuta, ai u krye vetëm me forcën e krahëve për shkak se ky komunitet ka vendosur të mos përdor teknologjinë moderne. Amish, populli besimit kristian, kanë ardhur në Amerikë shekuj më parë, në kohën e persekucionit dhe reformave protestante. Ata nuk e përdorin kompjutri, nuk shojnë televizor dhe jetojnë të qetë pa telefon. Sot ata janë vendosur në fusha buzërrugëve dhe udhëtojnë vetëm me karroca të tërhequr nga kuajt.